e Uta Basket kanë fituar mbrëmë për baljen e tyre të rallës. Superliga e basketbolit të meshkujve zhvilloi dje super sfida të vlefshme për javën e 9. Përballja e dy rivalve për titull ndërmjet Vllaznisë dhe Teutës përfundoi me rezultatin 84-87 në favor të djemve të Teuta Basket. Kur duheshin 8 sekonda loji, Vllaznia kishte mundësinë për ta fituar ndeshjen, sepse rezultati ishte 84-86 dhe shkodranët kishin aksionin e fundit. Por gjuajtja për 3 pike Hundocit nuk përfundoi brenda Unazës, duke bërë që skuadra e djemve të detit të dalë me fitore nga Shkodra. Dy periodat e para rezultuan të balancuara për të dyja ekipet, ndërsa Teuta e fitoi 17-16 të parën dhe po me një pik diferencë 24-23 të dytën, duke bërë që gjysma e parë e ndeshjes të përfundoi 39-41. Perioda e tretë s'është as pak e mirë për Vllaznin, ndërsa Teuta shfrytëzon këtë shpërqendrim të kuqe bluve duke e fituar me diferencën 24-16. Vllaznia në periodën e 4 nuk pajtohet me humbjen dhe mendimin e tifozve që kishin mbushur pallatin e sportit Qazim Dervishi kërkon ta kthejë rezultatin dhe t'i gëzojë ata me një fitore. Shkodranët shkojnë shumë afër, duke barazuar shifrat në fund, por nuk ruajnë qetësinë dhe humbin disa sulme në sekondat e fundit, që mund t'i jepnin fitore nda një Teute që lëshoi në periodën e 4. Fitoria 28-22 e Vllaznis në 10 minutën e fundit nuk mjaftoi për t'i dhënë fitoren vendasve, sepse Teuta triumfoi me rezultatin e përgjithshëm 87-84. Në përfundim të ndeshjes, presidenti i Teuta Basket, Arçile Goreja, u shpre në lidhje me këtë ndeshje duke e cilësuar si një përballje mes dy qyteteve që përfaqësojnë qytetarinë shqiptare. Ai ju shpre interesit të medjave në lidhje me ecurinë e këtij kampionati. Në radhë parë që një ndeshje shkëlqyer, që një ndeshje që pasqyroi traditën e dy qyteteve, ishin dy ekipe të qyteteve përfaqësues të qytetërimit në Shqipëri, Shkodrës dhe Durrësit. Janë dy qytete me qytetar, dy qytete me kontribute të jashtëzakonshme në basketbollin shqiptar, që një ndeshje e admirueshme, ndeshje shumë e bukur, siç e fitoi Teuta, mund ta kishte fituar Vllaznia. Unë e uroj Vllaznin për super ekipin që ka bërë. Ka bërë një ekip të mrekullueshëm. Dhe do të thoja që njerëzit si presidenti i Vllaznisë, si Albani, ti bashkangjiten sa më shumë, dështohen sa më shumë basketbolin shqiptar, se me të vërtet ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për ngritjen e ekipit Vllaznisë. Unë i uroj Vllaznisë shumë sukses, sepse është ekip që e meriton suksesin. I trebeni gocë ose Vllaznisë për titullin kampion? Kjo është loj. Ne Gogën e kena në poshtë dy herë, Vllaznin e shikoj me xhelozi si ekip shumë të mirë. Ju a thash dhe jerë, jemi dy qytete. Ne qytetet i shikoj me qytet. Kur shkoj trofeu? Ate e din topi. Sepse topi në përdorin. Ato disa përndeshin e sot, me, fiturja e merituar si pas qështë e Teutis? Unë mendoj që djem të lujtën mirë, edhe Teuta dhe Vllaznia. Tashi njeri do të fitoj se barazim në basketbol nuk ka si të futbol. Suksese. Na që lloj rasti që fituam ne, jemi të kënaqur. Po dhe Vllaznia është ekip për të respektuar. Suksese. Unë respektoj Vllaznin dhe i uroj shumë sukses.